e tash Edin po e shoh atje krejt propa. Kështu që po e ftojmë na u bashkangjit edhe në këtë studio verore të 21 gradësh. Nuk e di nëse saktësisht e kemi momentalisht 21 gradë, po gjithsesi mirë po dukesh, mirë. Një përshëndetje pandemike. Kemi ku keni maskat? Me distancë na. Unë të kujtoj që keni maskat se morat. Pak më në mes, lutem edhe. Po, ma qysh jo, ku dush, ta shë e marrë. Tamam, je, po. Mirë se kjo orë, faleminderit shumë që irë dhe sonte. Mirë se jo kemi gjithë, faleminderit shumë për ftesën. Për ndryshë shumë mirë për dohet ambienti. Faleminderit, po shpresoj që kemi undi edhe rehat, ashtu qysh për duket. Edhe une. Na irë dhe prej Gjakovës, apo? Po, realisht, se atje jam për momentin të qëndru. Qysh e kemi Gjakovën? Gjakova si lule. Apo janë gjakovart më disciplinuar saj përket respektimit të masave, apo ka shkelje të tyre, qka për të bjerë me dëgju ose me pa? Në fakt, me sa jam unë informun, sepse tash për momentin je i kombo komplet blok një farforme këtune listave, numrave, gjanave, po e di që kemi pas numrin matë voglin, e di që respektuat maksimalisht, gjithashtu edhe vetë jenë pjesë e disa bizneseve të cilat për respektoj masat, po besoj që shumë shpejt do të kryet i shala ma në fund. Po flasim për bizneset e gastronomisë? Po, për të gastronomë, normalisht, me diskoteke dhe me kafeq, edhe kështët me radhë. Se saj përket teatrit dhe kinematografisë, e dim shumirë që nuk po përmendet akoma, është përmendë fillim, po nuk po përmendet. Po thuhet me qenë staza e fundit apo një prej gjonave të fundit që kome ju rikthy normalitetit, marë parasysh numrit shmatë në një vend, në teatër, kinema e gjonat të tila, po ke pas faza ku e ke prijetu më rënd, apo ke dit me menagju? Fazat më të rëna jënë tash për momentin, do më thonë kohët të fundit, ka fillu pakës me më pengu edhe po besoj që jo vesh mu, po komplet shqiptarëve, komplet Kosovës, po i kthehet në një fazë të rëndë psiko-ekonomike. Edhe nuk më pëlqen. Se më fillim me nova tash ku ka mirë, ku ka pushim, knaqëm. Po vremorën pak mi parë pushimi. Po, të naj dhe në mëngjes, këshur filma, re, pe, bon mua bet, knaqëm. Po më ndedi kur filloj me pas efekt negativë dhe mande fillun edhe me vdek njerës edhe po vazhdojnë me vdek që po më shprej ngushtime të gjithve me gjitha to, po bëse që duhet me bo shteti një shteti jonë, spoku, me qenë pak ma. Ma i rept, ma strek në masa, apo? Jo, pak kësë ma i përgatitun, do më thonë, me marë shembuj për i veneve të ndryshme të botës, edhe populata, normalisht, me majt distancë, me majt maska, me majt me denirja, dhe në sikur thjesht me qenë një smundje që shihet, me trajtu si një smundje që shihet. Adi shambull po e shoha dhe s'pëdu mua fruqa të, po besojon. Me i dajt largë, po me qenë se përmendëm edhe je pjese bizniseve të gastronomisat, patën shoqata gastronomë me organizoj edhe një protest, ku me një farforme u dorzuan qelsat e bizneseve të tyre para qeveris, duke protestu që nuk janë marë masa të drejta, ndoshta, si pas tyre? Po, realisht është një padrejtësi, është një padrejtësi, po isha, është një padrejtësi drejt, saj përket drejtimit të gastronomëve, sepse shtetit po të mbyllë biznesin, ose po të qëtë shumë masat të reptat, të cilat nuk mujmë me respektu, me unajt, dhe në fund të ndërkohë, po t'jep një ndim një shumë të vogël, apo këtan. Nëse shtetit a mbyllat, atër duhet me t'najt të afer, duhet me t'... Nëse të rrinë shpi, duhet me t'apru bukën të shpia. Po. Jo me tonë rrinë shpi, mos dil, as mos habu. Nejse, bësej që është kryet. Oke, për shë që e paske njës pak me marrë me sportivitet dhe mës me marrë është shumë... Sido mos sot ka dollë, po thonë që ka dollë edhe një par vakcine, po shpesojmë që do të bohët. Është tonë shumë rënda këtune mujve saj përket këti virusi. Ka pasë edhe teori të ndryshme konspirative që jënë tonë edhe prej... Po tash njerës të nëjnë shpesha me bohë dhe
Ai beson e di këtu, apo qëfar tipi e kështu në rastin konkret, për shembol? I ke besu ndë një prej teorive që ke pas mundësi me ledzu ose me ponë ndë një media botrore? Me tonë drejten... Për ty është realitet që egziston një virus, një mendë dhe... Po, është një virus, është një virus, jo vdekje virus, normal, sepse nuk ka vdek atë skosh prej virusit, prej koronas, kanë vdek prej të mundive, dheri sot del edhe vetë mjekësia thët që ka pas, ka vdek për shemëll personi dhe ka pas të mundje për cilëse, shumë trona, ti mandej, a i vetë bënë konfuz, atë dhe nuk e din, nuk ka dalë me thonë ka vdek dikush prej koronas, filoni, saksir, të gjitha vdekjet, si pas lojmeve, kanë vdek edhe me smundje për cilëse. Edhe ata kanë bote popullive, propagandë që nuk eksiston. Edhe tash, nuk e di. Nuk e di më zbun e i menëshëm, se mandej, po kesh përdorën pjallët edhe po bojën, nuk kom bëj me mjekësi kur gjuhish. Kom pas rastin, më kanë vdek edhe njerës, më kanë vdek për shamëll shok, një shok më ka vdek, i cili falënderit, nuk ka pas nëj smundje, Polit s'ka qenë, gjenerat i shkollës, shok për i feminis, kanë vdek edhe njerës cilët kanë pështu të njëtë në kohë njerës që kanë pas ka 85-6 vjeqë, edhe ti mandej nuk e din ku me besu. Qështë do koptë, prapë se prapë duhet me u rrujtë. Me u rrujtë maksimalisht. Qëfar pionet prishi kjo situatë, ose qëka ka pas Edi nga aspekti profesional për të realizu gjatë këtyre muajve, se u bën kogja muaj, e na po më duke s'po e vrejmë, po koha, po kalon. Realisht po, më ka prish planet më vaja, më ka prish shumë planet, në aspektin profesional, në aspektin e punës, në aspektin e biznesit, në gjitha aspektet, në ka prish shumë punë, në ka zonë te përpa përgadit, sepse prapë po thëmë që është pasoj e udheqës 20 vjeqare të shtetit, sepse kemi qenë shumë pa përgatitun për qdo loj, qka do që ndodhë neve nga zemë pa përgatit. Se na nuk kemi menagjim të mirë fillt të shtetit. Edhe mu, sikur se shumë njerëzve tjerë cilë punojnë dhe cilë tjanë kanë ide, kanë inovacion, unë saj përket aspektit teatror, për shumën, si udheqësit të atrit, ma ka prish komplet sistemin, sepse kemi pas vitin e parë që hymë plëcohet teatri me punëtorë dhe kemi pas me ndu me punu mirë, me i punu disa shfaqet të cilat kanë pas me qenë me shumë personajë, kemi pas me festu, vit festiv ka qenë këtë për ne, të cilin nuk e kemi bo. Në aspektin e punës biznesore mandej, e dim shumë mirë që e kemi edhe një diskoteka të në Gjakov, plus një kafe që edhe ato nga ka qitë këtë për toke komplet, edhe diçka që është ma e dhimshme, emocionalisht nga ka bo domët në vaja. Do më thonë, unë e vlerësoj shumë emocionin pozitiv, ato nga ka shujtë të tërë. Nga ka shujtë kompletë. Bile ka njerë pëthëm një shokit po keshi, pëthëm nga ka bo si Zvicman. Zvicran s'ka në emocion e ishë. Ata janë në kitë kuhën qështu barë. Do më thonë, edhe neve nga ka bo korona, bile s'pëdi, edhe kur del vakcina, kur qëronë, s'pëdi vullneti popullit që shko me jarë. Unë e përshpëtoj që se në shumë raste na kemi tregu që jena kështu shumë optimista dhe gjithmonë, adhe hajtë se buhet mirë, komu buhet mirë, ndorë të zotit. Në shpresa, po kështu që po bezaj kemi me te kalu. Ndë njerë keqme, ndë njerë edhe mirë që na harrujmë pak shpejt për do gjona, dhe pse ju gjitha duhet harru. Gjona ma të mdoja, po. Ju gjitha duhet harru, po që ka me bo. Tha që kjo ka qenë vit festiv nëse flasim në aspektin e teatrit. I planifikum si festiv. I planifikum. Janë shtu edhe 14 antar të ri, tash e kemi po bile se keni shpërndoa dhe ju edhe kryetari Zoti Gjini, keni pos me maska, kështu duke respektu regullat e patet. Po, si ninja. Bile një komenta dhe dha ku këtë bo si ninja. Saj përket të përkrajes institucionale, këtë vit e kemi pas përkrajen e plot të komunës e Gjakovës, kryetarit Adrian Gjini. Me gjitha ta kemi pas dhe përkrajet të plot të qeverisë Kosovës, edhe para vitin e kalum, po i bjen tash, së përdi sakt sa kanë kalu, se të gjitha teatrot kemi shku me një platform të njëjtë, ku të gjitha teatrot e Kosovës e kanë plotësu vendin, i kanë plëcu vendet e lirat punës, edhe realisht të gjitha teatrot janë bo me staff rezident, trup artistike, teknike dhe administrative. Në sigurisht po ati një formë selektive të pranimit për zidjet? Po, kanë nënshtru konkursit të gjithë, ka qenë konkursi regull,
gjithçka ka shkuar në rregull deri më tash, dhe është plotësuar. Edhe jemi me standby në platformë sepse kemi pas plane që të këmbim, aktorët këmbim, regjisorët, bëjmë shfaqje të përbashkëta, bëjmë punë përbashkëta, bëjmë festivale ndryshme, po që 2020-a na ka ngreja pranë në dorë. Shkoj. Edhe pak bile bashkë dhe konga që këndoj këtu kur do të pushoj kjo këngë. Bashkë më pëlqej adin se diqysh kur me pushu mu kjo kongë. E parëm do kësa vite ka kjo kongë që patë këtë sështë talo shumë prej fjallëve të kësa e kongë e nërë. U shkruve ma vonë. A do në durimi me na këndu edhe një kongë që ta shumë ase veç u lidhe që e ke muzika? Po, nëse kam mundësime na këndu një kongë, mundësisht më stjetë me vujtje, me pas mundësi pak mi transmitu në i pozitivitet të publiku, se me të vërtet publiku edhe këtë Kosova jënë bo kështu. Hajde disponon na dorem. Faleminderit. A të pëlqej u Edi? Më pëlqej, po kërkesa e me ke me pas pozitivitet. Jo veç 5 minuta për të burë, po. Bëne vetëm këtë jetë kongë. Se një mërju Gjakovart, pak ngim kështu, pak naqën. Na Gjakovart jemi për arsye se kemi hek bol. Na kemi hek në krejtë topat historike të Shqiptaris, edhe kemi kontribu qashtë sa kemi pas takot, edhe përmendojmë që i ka ardhë fundi vujtjeve dhe fundi me ardhë me kajtë me piskot. Këtë në regullë, korona, smundja këto, po duhet me kesh pakës. Do më thonë, kur të aknon një në tjetër e bën jo vetëm 5 minuta, po bën një 20 minuta. Zgatemër. Për ndryshe e postova, që sem. A e postove? Po mendoj, po talo ty me postu, me gjithë se... E kena postu një story. Mbete pak ma gjatë në parkenë, këse me pasor ma jetë i këshim bu një foto, po kemi me bu për me postu këtu të aman ju selfie. Po, kysmet. Për ndryshe, me rjetet sociale... Nuk jam për të mirë me rjetet sociale, se... Me Facebook ko gja aktiv këqirë, besa dhe me shkrimë, nuk e di ma herët, nështë atës më karonë në sy, po ke shkru ko gja shumë. I shkruj ka njerë do shkrimë, bile ka njerë përmëndoj me s'pëma kesh përdori njerës të më thonë, se adin që është bo të ena është bo, gjdo njerë përmerë godzim, është një loj godzim i budalës, të një thomë. Me më përzin punë gjithë kujtë. Më duke t'i kitë momentit, kështu qka e me dënë, për qëfar do teme, politika, jo, kjo. Parkingin në këtë zonën e shkruj për parking, kjo po. Politika nuk më përqenë fortë. Nuk më përqenë fortë dhe nuk e di. Kësha pas qef më distancu shumica njerëzve për politikës, me ju lonë dorët politikanëve. Sepse nuk është në regullë 2 milion banori ka Kosova, mi pas 2 milion politikanë. Nëse analistat politike. Analistat, si do mos janë loçkanat, të mdhaj, dalin një tjetëri, folin për bali, detë tyne personale, edhe mendojnë që qashtu është. Asë njëni nuk thotë unë mendojnë, po thotë pikë, jepënën pikën, do më thonë e ka... Unë e ka mirë, qashtu që shpo të mund, ashtu është. Edhe e ke pas ditë lindjen në javën që... Me 18 korek. Okej, po, 18 korek, i ke bu 18 vjetë. 18 vjetë, si të buta, kur t'i bëjnë 20, kom e ndryshu, për për tëj. Okej, ani, për t'presi me 2 vjetë, më në në hordë. Po, me ndryshu për t'mira, për... Ja, për t'mirë, gjithmonë me pozitivitet. Po. E po, është t'kishin bu edhe një torte, stafi pak aty... Po, minarë stafi teatrit, falimderit për t'yne, është një stafi mrekullushëm, jam disa njerëz, mesin e tyne ka gjenerata të ndryshme prej gjeneratave të themelimit të teatrit edhe diri të ata që kanë diplomu tash zboni, të cilë të janë përkushtun shumë, une jam shumë i lumëtur që i kam ata, sepse pata nuk muj me bua asgjo, teatri barët prej aktorit, nuk barët prej menajmentit, po është reciproke puna, sepse edhe aktorit pa një menajment të mirë nuk mundet me bua asgjo. I falendroj shumë, për ma kanë më një surprizë. Ishte surprizë, në se ke dita? Kapi shtemin kanë ardhë, jo nuk e kom dit. Në fakt nuk e kom pritë, se nuk jam i mësun shumë me më bëhë surpriza. A unë e kështu bëjë surprizat në doja njerëzve të tjerëve. Bile më tha Nora, gruja, më tha, hajde shkojmë kafeq, me në gjesë. Dhe thash, hajde pëse shkojmë, jo hajde, diqysh më gutke. Pas ka qenë pjesë e planit. Po, pjesë e planit, s'ma merke menja, edhe shkova më dullin ata.
Po fat keqësisht u takova me dikon jashtë në Taros, edhe ata më kishin dhënë ato fyshek zjarre dhe disa hina unë nale. Një pas ke djega të opa. Djega fyshek zjarre. Jonë dy tipe të njerëzve, ata që e marrin shumë për zemër ditlindjen, si puna ime, po. Nisë më përgatit shumë ajrët për ditlindje dhe ka ta man kështu fest, ka qef gjithë shka me qenë perfekte, edhe tipa që harrojnë që u bo 12 dhe kanë ditlindjen. Une në data jam shumë i sakt, do më thoni di këtë datat. Këtë ngjarje, çka më ka ndodhur, një jetë i di përmendsh. Po kur më harron dikush ditëlindjen, nuk është që i dënona, domethënë bile bile kanë herë, kom qef me harru se më ndej kap në fakt, që më ka harru ditëlindjen. Okay. Nuk po nuk është që kom na i ndjen, është thjesht një datë lindjes e mirë, na shtatoj bu disa vjet. Kom qef me harru ka pak se mës dhe në thonë u plak edhi. Më të ranë menë shpesh. U plak edhi iki, na iki pidurve. Ta plakit, tash ja ke njës, tash ke hy zyrtaresht në moshën madhore. Së të të mdhetë, po aranë. Po. Për pro surprizës që po besoj të ka pëmbushë dhe të kartë, shumë mirë që jënë bledha ta, cila ishte, cila ishte pjesa me bukur e ditës së ditëlindjes, për pos kësaj, apo atë edhe diçka tjetër që jo, të boni me undimin? Jo, me atë surprizë filloj dita, ma ndej dullem pakës, u largum pak për Gjakovës, shkum pakës në periferi, na jetëm pak, kur gjo, ishte... Po besoj dhe rinë dhejtë e gjysë, ashtu si... Po non ka qenë, atë dhe ka qenë non, po. Atë dhe ka qenë non, se flejke ma pak korona, ma ndej atë filloj me flejtë ma shumë dhe rinë dhejtë e gjysë. Atër u shokën non. U shakë luga. Po më rëndë citi, ju i keni respektu, dhe në të keni na i tjashtë dhe jeni këthy me në. Unë gjatë kohës mars-prill, nëse nuk a bëj, nuk e kam respektu orarin, sepse kam qenë i angazhun rrët programit online të teatrit, sepse kemi pas 2 muj program online me shfaqe, edhe me shdasht me shku qdo natë në zyre, me lëshu shfaqen, me transmitu për i kompjuterit zyres, edhe me prita të desot kryhet. Sepse ish interneti ma i sigurt, ma i shpejt edhe ish i kisha CD-at në teatr. Edhe kisha një letër prej kryetarit komunës si zyrtar me pas qasje, me pas levize. Edhe i kom pa kret momentet e zymta qytetit pa njerëz me njerëz. Edhe nuk kom nejt në byll, po të regoj drejt, po normalisht, pa tjetër, me letër, me maska, me dizinfektus, me dorza, me gjona ndryshme. Edhe... Se di, i kemi pas 2 muj shumë aktive, do më tonë kemi pas pauz aktive. Pa. I kemi pas gjdo natë shfaqe të gjitha teatrot e Kosovës, tu njës prej Teatrit Kombëtar, Teatrit Gjakovës, i Gjilanit, i Pejës, Pejës jo në fakt, Prizrenit, se Peja nuk ka pas në i program, Perizajt, Mitrovicës, Gjilanit e përmenda. A ishit skeptik në fillim kur u përmenda po gjatë planifikimit të jo, sepse të gjitha teatrot e bëjshim shpërndamin të njëjtën kohë, ishim shumë përgatitur edhe kemi pas publik të mjaftueshme. E kanë prit shumë mirë, ka pas komente të mira shumë. Ka qenë krejt Kosova mrena. Edhe vetëm teatrot kanë jap diçka për publikun. Edhe kemi kalu shumë mirë. Ka qenë një program prej 2 muajve shumë i mirë. Kanë pas mundësi publiku me pas shfaqe të cilat janë japë për shambull në vitin 2013, 2014, 2016, 2019, edhe ka qenë shumë mirë. Ndërsa tash në punën janë duke u bo punime për gaditit në një shfaqe, ndonë se ende nuk anë i dojtë, po të faktën... Jo, Berona i kemi ndërprej për faktin se nuk e dima kina me mujtë me i dhonë, se nuk është teatri dhe puna në teatri, nuk është një punë që fillonë sot, edhe mbërën mas 5 vjetëve. Ajo fillon e ka fazën e vetë edhe momentin kur është si puna bukës. Kur pjeket buka ti dush me ongër. Edhe shfaqja, kur bohët ti dush me qitë para publikut, për ndrysh ajo prishet. Edhe na patëm rastin që patëm shfaqën Sakati nga i Nishmani, që u desht pa tjetër me bo premierën, sepse me mbyllë edhe si proces, edhe me mbyllë si me shku mjerës në përshpijat veta, me shku regjizori patartë, Shkëllëzen Berisha prej Gjilanit, edhe aktorët të cilët kanë qenë shtresa ma e pa përmendur nga prej qeverisë Kosovës, edhe do më thonë shtresa artistat në përgjësi, vetëmit njerës që nuk janë subvencionu. Edhe dim shumir se të gjithë janë gati 90% me kontrata mbi vepër, edhe gjithë varën prej punës aktuale, momentale që e bënë. Edhe fa të në fillu punë, u desht me mbyllë si proces, me u pagu njerës edhe mund.
Edhe tash, tash edhe megjithatë edhe është mort sezon, gushti nuk punohet. Po besoj që në fund gushtit kemi lajme të reja rreth koronavirusit, pandemisë, edhe fillojmë me projekte të reja dhe fillojmë me u ringjall pak, me u stabilizu pak jetën. Përndryshe, nëse nuk përfundon, jemi shumë keq. Emocionalisht vrapar, mandej financiarisht, mandej. Këto veç po janë di merën qysh prej tash, po shpresojmë që tash edhe ma herët, qysh që jemi ma optimist të sa disa popuj tjerë. Tha që filma ato i ofte para na u dukën këgja mirë, këgja i pritëm lezet që më ushka pushimi. Kishim nevoj, po ushka na dukë kjo pushim. Filma tha ke po shumë, po kemi. Qysh tjetër e ke kalu kohën ose aja zbulume. Filma, seriale, PlayStation. Qëto? Edhe ledzim, normal. Ledzim të veprave për teatrin, normal. Po shumë njerëz ose shumë prej mësafirve që nga kanua në studio vishin me pasione të reja që këshin zbulu ose talente të reja që nuk e këshin... Rëtë kuzhines, me siguri. Rëtë kuzhines. Kom hongër, valoj, për të ka zhej drejtë edhe kom hongër, kom përgadit shumë. Do më thonë, ka 5 herë në ditë hajsha drekë. Ke përgadit, a ke hongër? Po, haj, vishë të hongër drekë, Risha. Hongëra drekë, hatë pi bëjë dhe një drekë. Nuk po duket kështu prej pëmjes, apo je të kujdes? Këmë të kujdes, i kom nëllë disa gjona, po du pakës, po du me të përngjoh ty. Me më përngjoh mu, ani, mirë, ma se dhe e vesh bardhë, plus të të mdeti i rije, ke ko. Po, kom ko. Këtë rritë nga kom opositit për në drejë. Edi, u bënën shumë, sigurisht edhe ty nuk të ka nikë gjatë kësoj kohë, ka pasë edhe shumë edhe batulita në përjetës sociale, mbi ndoshta raste që ishin shumë serioze ose diçka, po që e gjejshim mënyrën me këty pak në sportivitet. Edhe shpesher kishte edhe shkrime që ka shumë edhe rritje, në fakt statistika reale në botë, rritje të numrit të divorceve gjatë kësoj periude. Po këtë ju ka ra shumë gjatë me nejtë cifteve bashkë, po... Njoni kishë pas shkru, dhe qatë shumë ju më apru me grunë, sa që për pak po mi ka zu që kom pëmën. Edhe ju njoftu njështë me grote veta, edhe i kanë po që ku kanë gabim. Ku kanë njështë mirë. Ata që ju ndo, shame bo, zot i lashtënosh. Po, mu më shqetson, po të tregoj drejt këj fakt, se nuk mujmë na me u bo ma Amerikanë se Amerikanë. Edhe vetë Amerikanë kishin me u një kesh nëse i shojnë një popull kaq të vogël, të mundu më bo si ata. Keqë shumë, me të vërtit është qëtësu se këtë fakt, sepse nuk qënë kërkun mirë. Ti si ishe me bashkëshorten gjatë kësaj periude? Une, ma shala mirë këtë prej të gjithë. Kur rrenë njeri ju për qatë shumë kodë, po më ndaj ju keni vite që njifeni normalisht, po gjithmonë femnat e kanë disa momente ose disa veste të djemve që smunden, edhe 100 vjetë me dajtë me ta nuk munden me uapranu ose kuptu. Po, të pash ma heret, fatë mirësisht, 2 mujë i këmë pasë që kisha levizje, nuk këmë najtë ashtu i ngujunë këtë kohën, po të regoj drejtë. Ma ndej, i morëm disa aktivitete, disa lojna, disa gjona, kërë shëshim momentin që ka mundësi mu kapë, ju nëjë balkon, ju nëjë bomë, ka, me dashtë mi ikë, qëre konflikti është shumë, leti ikë mjeri konfliktit, nuk, vishë adon mi ikë, nuk është nëjë problem. Unë jam i mirëve, nuk e bi punën dhejte. I but. I but, ja. Mani, herën tjetër du me marrë një intervjis me bashkëshorten. A ka e ka problem? E ka pak problem, po e bindim, diqysh, japim me pi pak. Oke, dhe që publikisht po japim tjesë nëse veqë është duke na po në sezonin e ardhëshëm me ju pas bashkë. Edi, nëse flasim pak edhe për projekte tjera jashta teatrit, televizive, seriale, të dim që ke qenë pjesë e serialeve në Kosovë. Momentalisht është vendimi yti mësë me qenë për një ku, apo nuk është të ka pëlqyndo një ferë që e ke pasë? Në fakt është vendim i rëthanave të kryume, sponsort jënë tërhek, është pauzu gjdo punë, edhe gjdo pun tjetër që përbohet me një vullnet i cili të une nuk eksiston mos, sepse une nuk jam në një nivel që me pas një vullnet, me pas iniciativ për kur gjo, edhe është zbe. Mirë po, fatë mirësisht, tashkone e fundit, bile që është sonë të premier, po zbuloj, jemi në pregatitje, jemi bu një ekip, jemi në pregatitje të një projekti të ri, bëhet fjallë për një serial televiziv,
është një serial komedi. Okej. Okay. Cili do të realizohet, besoj shumë shpejt në njënën prej televizioneve tona lokale. Okay. Jemi një ekip shumë e mirë. Është një skenar shumë I mirë. Të gjithë aktorë, të gjithë njerëz para dhe prapa kamerave janë njerëz shumë prezentativ, njerëz me një bagazh profesional, njerëz shumë të mirë në profesionin e vet. Edhe po besoj që shumë shpejt do të bëhet publike dhe do të fillojmë me punë konkrete. Okay. Kjo është njëna prej punëve. Kjo ku ka tjetra, e mareja. Po kjo është mareja, shëndet. Shëndet. Ka mërman. E vërtet. I puna tjetër është se një televizion lokal në qytetin e Gjakovës, televizioni Syri, veç që kemi marrë një performer në prëndësi tonën, ekipi një ekip shumë I mirë prej artistëve, prej okay. shokëve, një shok I imi e ka marrë në prëndësi, faleminderit shumë. Çfarë roli do të ketë Edi në televizion? Gjithçka dhe asgjë. Qysh I bie kjo? Kjo I bie me u marrë me prej koplave dhejte transmitimi, po të njëtën ko ka me pas shumë njerëz autoritativ aty mrena, të cilë do të tjenë shumë vendimarës dhe do të kenë varsisht prej ideve inovative që I kanë, do të kenë mundësin dhe do të kenë hapsiren të japin kapacitetin e vetë profesional. Edi do të jetë një ndims I të gjitha aspekteve televizive. Me ku nevoja edhe me hymë në prezentim të një që emisioni, a? Me qenë nevoja me jetë dhe për tjerë. Okej, okay, ane kjo e bukur që në ka me të po me një emisione. Ke me ndu, apo? Vjen, edhe ai besoj që do të vjen. Okay. I vje vakti edhe ati. Mirë, ko gjallë, lajmë bukur në dhe. Po. Presa dhe bashkëpunim pa tjetër. Të gjitha medjave, normalisht edhe të Radiotelevizionit 21, se unë e di që jeni shumë palotshëm, bile të uarë tu që jëmë bashkë me Artonin, me një shokë temin, Artan Kërënicën. A me Artoni, po, e se unë nuk kam me po emisionin tu, se tha, mu ka prish ta televizionin, për vimi po live emisionin. Edhe bashkë ju morëm për shembul të mirë, qysh nuk lodhëni. Edhe qysh punoni me të vërtet komplimente. Faleminderit shumë. Po besoj ju veç na, po se cili njeri që e dëmë punën, çfarë do profesione, pavarësisht rrethonave, ja pa. Del, do me thonë, veç vynë me e dashtë shumë punën. A nëse e bënë me qëllime, me apo me diso, për shembol, ka shumë prej... Jënë disa njerës që kur I thira, I me njerë të sopare. A ata nuk vynë ishë. Se... Ose edhe kjo, ose... Absolutisht, do punë e mirë, po... Am rritëm followersa, pa. Të gjonë ati, lam ka ndonë njerë. Kështu që na e bujmë se e dojmë këtë punë, edhe... Komplimente. Kemi pas... Komplimente të gjithë stafit, tu janë isë prej drejtoreshës e të poshtë. Faleminderit, ama kemi fatë që kemi edhe meq edhe njerëz si ju të cilët nuk pritoni me ardhë dhe me ndo rrisit e juja. Sa I përket projektit që përmende të serialit, komedi, më the, e di që nuk, ndoshta nuk ma thua asë dhe një fjallë tjetër, po ka të bëjnë me të në tjetër transmitimi në televizionin lokal, apo jeni nuk kapur e dija, për... kemi me pas mundësi me u përgatit deri atëherë teknikisht, okay. dhe normal me u, se do të vjetë të objekti tjetër, edhe do të jetë, edhe nuk e di, a kemi me mri, po qështë do kopë, Po me u ritransmetu edhe aty, pa tjetër. Okej. Okay. Pa tjetër. Mirë po, jeni të hapun për bashkëpunim me televizionet të tjera. Tash, ju bëjtë tire televizioneve, kush të që ka interes okay. me ardhë mi kop produktin e mirë, ne jemi të hapun. Edhe që për shembul, zbuloja edhe disa emra, ose tematikën do tjetë serial që do t'a ketë një bazë të gjërimive, në kuptimin në një po, shpi, në një lokal. Do të gjërot në Gjakov. Okej. Okay. Fillimisht, ma ndeja dhe në diaspor, normalisht, sepse diaspora është pika më e mirë e jona. Është komuniteti, o pa, o janë njerës... Shqyrë që I kemi. Shqyrë që I kemi edhe nuk besoj që kemi me mujtë, ndonjëherë me këthy të mirën që ata na kanë boneve, edhe vazhdojnë me na bo, edhe vazhdojnë, kanë me vazhdu besoj me na bo. Po na mungujnë shumë këtë verë. Shumë. I ledzova, dikush prej me që vetëmi i kishkrujt I shala, nuk mësohen, mës me në ardhë, mu verës. Nuk e besoj, sepse edhe ata kanë knaqësin këtu, sikur se na që kemi knaqësin me ta dhe ata kanë knaqësin, besoj përgatiten një vjetë me ardhë, me kalu mirë këtu. Vesh një detë për në mungon.
të kishim posa. Po e kemi qen, pak orë largë me rrugën e kombit, si që dalim deri në Shqipëri. Pushime, deti, ke bu diçka? Jo, nuk kam shku në pushime, sepse jam rujt prej tubimeve, jam rujt prej... Realisht nuk është që kam nej simpatit madhe me nxetin, me detin, me zolin, me... Një tepidimnit, a? Ma shumë. Realisht i pranverë, së pranverë në du shumë. Edhe nuk kam shku halo, nuk do më tonë që nuk shkoj, po nuk po një vetën nej mungjes të madhe, nuk kam nej knaqësi. Do më tonë edhe me ardhë, vjesht adimri nuk më mungon. Vesh gëzo është e afrohet të amveja. Absolutisht. Afrohet për fundimi koronës. Nëse do tjetë ashtu kishim e u gëzu krejt po. Në nëndorë për fundon. Në nëndorë. Në nëndorë. Po bësë. Qfar date? Maksimalisht 15 nëndorë vesh është gjithë shkanë regullë. Apo vrena që e kom koronën kështu? Në të shosit. Pas me cishtë pikina ministrat. Ja, fatë mirësisht e kemi një staf shumë mirë të mjekëve të cilët e kryin punën palatshme dhe i kam procedurat e vetat të testimit. Kështu që vesh në atë mënyrë mundemi me ditë edhe ata të shkretit, nëse mundem me thonë të shkretit, edhe ata kanë qenë pa përgatitun se dim shumë mirë që s'ka pajisje, s'ka spitalet tona, s'ka nas koridore, do më thonë nas s'kjes ku me prit, lemo me u smu. Qështë do koftë jënë të regu shumë cakt të aftë, disa për tëne dhe kanë humbë dhe jetën, respekt për ta lavdi, për vepën e tëne, nuk e di, për pësoj që... E kalujme me leci. Sonë të nga kjo ardhë me Artonin, është Artonin një prej miqve tu më të ofert? Po, Artonin kam mikë normalisht, është një fotograf për matë mirëve, është një... e ka synin artistit, veç para kamerës e ka pak problem me dalë. Po bre, du të me bindë na i natë me ardhë, që to besa me gjiru me njerë pas te, me transmiti veçka ardhë. Shpresoj që nga ka bu nëj foto Artoni, bile masive që kemi këtu. Po, përpos Artoni, sigurisht ke edhe një rrath tjetër të qitë. Une jam trimi mirë me shokë shumë. Trimi mirë me shokë shumë. Po, gjithse kom përshtype në komuniteti i juj, edhe profesionalisht, po edhe emocionalisht lidhe me njën tjetërin, nuk keni shumë shok të fushave të tjera, apo jam gabim, më shumë kryohet afërsia. Kryohet, sepse nga bjen shumë gjatë me najtë bashkë, nga bjen bashkë në proba, bashkë në gjirime, edhe doshte s'doshte të i duesh, ma ndej e ki shok, po në skenar e ki vla, e ki agjë, e ki babë, e ki non, edhe t'lidh pak emocionalisht, edhe duesh, adin është, profesionit t'ilë që po, po. Po, nuk do me thonë që s'ki edhe, për shembol, naj politikanë shok. Unë i kom kretë shok. Unë i kom kretë shok. I kom shok kretë, shok shoshnisht. Profesionalisht i kom vetëm të profesionit aktor. Politikanë, nuk mui me pas shok profesional me ta, se unë nuk jam politikanë. Mui mu përzina e në politikë, me pas gabim, po nuk është që, nuk është që a qëlloj. Për shembul, në takimet që keni pas me kryetarin Gjini të qytetit të Gjakovës, mi të stesh ndo njëherë, a ka pas në rrasë që e ke kritiku ose këshilu për një aspekt i cili ty nuk... Unë gaboj shpesh edhe kritikoj, do më thonë, gaboj edhe kritikoj, se ka njës, mirë po kritikat e mija asë njëherë nuk jënë kritika personale. Kritikat mujnë me qenë kritika në aspektin profesional të cilat janë shumë të mira edhe shumë. Dirë me tash spoku, 95% ose 98% jënë mirë pritë dhe jënë pritë me... Nuk jemi prishë me askanë. Fatë mirësisht me kryetarin Gjini i kom pas dyrë qelë për teatrë dhe vazhdoj me i pas. Do më thonë, është një njeri që më ka thonë vazhdo grahi edhe më ki për mrapa me gjdo projekt, me gjdo asil. Një gjo e tilë duhet me qenë në kretë Kosovën, sepse profesionet janë të ndame. Edhe nuk ka njeri Superman që i din kretë profesionet. Cilit rol ja kishe refuzu qëfar doqmimi në karjere? Cilit rol ja kishe refuzu qëfar doqmimi? Nuk refuzoj role, nuk jam njeri që refuzoj role, kisha refuzu për qëfar doqmimi me lujt dishka antikomtare, antishqiptare, ato nuk e kisha bo, do më thonë, me asni loj qmimi, sepse
nuk jam shqiptar, edhe jam krenar. Për ndryshe role tjera krejt I pranaj. Në një me për shembull deri tash që ke pas më me shumë siklet, a mundem me Jo, unë e du shumë profesionin edhe nuk marr role me siklet, marr çdo rol më pëlqen. Secilit rol mundohem me bashketu me atë rol, me kombinu shpirtin bashkë me shpirtin e personazhit edhe arri me jetësu, me pru ose në kamerë ose para publikut. Do më thonë nuk refuzoj role. Okay. Ne kemi shumë aktor të mirë, të cilët e kanë dëshmu vetën ndër vite prej gjeneratave shumë të vjetra edhe të më të rinjve. Por ka shumë edhe fytyra emra të ri viteve të fundit që I kemi pa të jenë pjesë më shumë të serialeve televizive, të cilët nuk I kemi njoftë si aktor, nuk kam pas ndonjë bagazh ose ndonjë shikueshmëria, Blerona, teatri dhe televizioni është ka shumë disbalancë. Se në teatr vijnë njerëz, për shembull, luajnë këtë jetën në teatr, po televizioni e bën vetën. Se në televizion të shohin 10 anëtarë të familjes. Në teatr është një publik, një njeri. Po. Apo kupton? Edhe me teatri është edhe pse luajnë këtë jetën me një serial televiziv bohësh e mrin popularitetin. Mirë, po populariteti nuk do të thotë që ti ki famë kush e di shka. Ti eshtë, je popularizu të populli. Qkash? Jo, ndeshta me të pytë, ty me qenë se je aktor, je udhëhec I teatrit, edhe a mund të quajmë aktor dikë që nuk ka të kryer akademinë? Po pse, mundemi me qujtë aktor dikën që nuk e ka akademinë, sepse aktor është çdo njeri që kryen një akt pavarësisht ati aktit cili është akt artistik, apo adin është aktor I qëti akti, a nësa e realizon maksimalisht, atëherë mundëm I qujtë aktor, pse jo? Jo, dhe mos dëshmëresht duhet s'pjesh I diplomuar për fushën e aktimit. Jënë tri gjana të cilat lidhen shumë ngusht njëna me tjetërën. E para është talenti të cilin të ebë zoti. E dyta është shkolla pa cilin talenti nuk të bën punë. Edhe treta është puna, apo mundë me thonë 99% të trijave është puna. Që asë njëna pa tjetërën nuk bëjnë. Puna pa shkollë edhe pa talent nuk bën punë. Shkolla pa talent edhe pa punë nuk të kryjnë punë. Shkolla dhe puna pa talent, prapë se prapë je ki tendenca, mirë po është domësdoshme, normalisht, që mi pas të trijat. Kemi në rast një në 1 milion që nuk e ka, po nuk mujmë na me aqitë punën, nuk jemi, na nuk jemi kompetent. Kemi pas edhe në studio biseda me aktore, regjisorë të ndryshëm, të cilët disa për tyre, për shembull, kanë mendimet. Nëse unë jam aktor, nuk jam kompetent me të thonë ty nuk je aktore. Apo dhe, unë jam aktor për veti, jo për ty. Ti lunë, unë nuk... Ti e ki një punë, e bën një vepër, I hup 3 muj, 4 muj, unë nuk jam kompetent me të shoj ty. Këpun kuptën. Unë jam aktor e kry punën teme, edhe bëj profesionin tam. Ti kryjnë e ki rrugën tone. Po nuk do me thonë tash unë me të shoj ty, se ti si e si unë. Jo mërë, pse, adin. Gjithë kush ka drejt mi përvu talentin e dhe. Cila është mangësia e Edit në kuptimin e aktrimit po flasë, mangësia jo, po për shembol nëse nisem prej vetës, e kom mangësi pjesën e gjirimit, shumë e pëlqej emisionin e drejt për drejt, live, në momentin që hynë gjirim, se lidhem edhe duhet me I këti 4-5 herë, që aty e kom e vrej vetën që nuk jam shumë e mirë në pjesën e gjirimit, jam shumë më rehat në transmitime drejt për drejta. Po, Na bëjmë shumë proba, edhe na të gjitha mangësit që I kemi i hekim në proba. Do më thonë, na bëjmë tepër proba. Mangësia, nësë pëdja me qujtë mangësi, po e kemi si pik dop të gjitha aktorët, kur fillon me në qesh, personalisht. Për shumë dhe unë jam njeri që kur du me kesh, unë e du me kesh, a ku kuptonë. Nuk kështë pse tash jemi të gjiru me dek. Jo mërë, bëjmë pa uzë pak, keshim, këthejem. Kemi pas shumë raste që kemi kesh, për shembull, ka pas skena që janë gjiru në 3 orat më në gjesit, ose 4, edhe në ka ardhë, për shembull, një skenar,
edhe na nuk e kemi pa, na ka arë shtes. Edhe kemi kesh, do më thoni, mi dek, tu kesh. Jemi mek, që shtu me jënë gjako. E kemi pas një rast, kur të ke jepshim donacione, diçka, për kofsht e egra, edhe skenari ku në diçka, shakofa jarusha. Me të thonë të qëta shakofa jarusha, ti s'kesh. Po në ato momente, kur thëshim shakofa jarusha, do më thonë, aty s'kesh gjerim. Kemi pas met një dy orë. Në që t'fjallë, shako pa jarru. Ndërsa në teatr është pak ma... Teatri... Ma pështirë me... është si uji. Nëse nuk je për aty, a i qëtë jashtë. E si a për me ndalë vete në teatr, kur nuk është situata, as pak për me qesh, as nuk është skenari, as nuk është bëjt? Ajo është rezik i madhë. Ajo, ato më se pop sa kërkon në fëmë. A e ki nëj strategji që e ndalë vete? Njëherë mu ka pas kesh tepër edhe kom këthyn vaj. Okay. Edhe nuk u kuptu. Dhe me ga, ato kesh kështë pokoj, edhe u desht pa tjetër me bo, edhe e ktheva në boj, nuk u murë vesh, po jo, i shola nuk më ndodhë. Okay. Shola nuk më ndodhë se... Po, me gjitha ato na him shumë në personajë, him shumë karaktere, edhe po foli ata që punojnë, tamon që shduhet, edhe është problem me na dekoncentru në i. Okay. Për shohë urën se po na buhen për pak një urë të bashkëbisedimit. Ani, po për një se shkoj shumë shpejt. Shkoj shumë shpejt e për ato e pas që i ka pak prej minutajit të planifikum, po është gjithë mund knajtësime me të pas si misafere, si do mos sunte pas një kuë se ko gja vite që edhe si mi po edhe s'ke qenë në emision, që patëm edhe për çka me full. Shumë faleminderit. Qka kemi ju thonë gjitha atyne të cilët kanë panik për situatën, kanë frik, apo ata të cilët nuk po e marrin shumë seriosisht, apo ata të cilët janë pak të shqetësum emocionalisht? Ata të cilët nuk po marrin shumë seriosisht, kisha me ju thonë, duroni edhe pak, se aki po, biloni ka njerë bëja i gore, thëmë, këta shka nuk ruhen, aki po asin tegëll që me të funit, bashkë e lomi ju bjene dhe i mëtë, mëse bëzë zot, i shala nuk vdes asë kush mo për i kësaj. Po është mirë për me duru dhe pak, panik jo, nuk ka nevoj me pas shumë kujdes. Shumë kujdes. Ta marim, sigur se po shohim koronavirusin. Edhe veç me qenë... Qe, për shemë bëllone, jo. Po, mos me prek, mos me prek, me majt mask, me disinfektu, me i lo durë shpesh, edhe me prit kur të përfundon. Zakonisht, njerës të padurushëm hupin shpejt, në gjdo front, në gjdo lojt frontit. Është mirë me pas kujdes, është mirë mirujt gjeneratat e vjetra. Sabër. Mundësisht i shala shpresojmë në Zotin e Madhë që kryet sa ma shpejt edhe kthehet normaliteti, kthehet buzëqeshja. Faleminderit shumë për kohën edhe për gjithë muhabitin. Faleminderit shumë për tesën, i përshëndes gjithë. U pafshim për të mira, pas ka projekte plane. Po, do të shihemi përmes ekranit. Do i përcjellim, okej.